أستغفر الله. Mëkatet e gjunahet, ndoshta do njerë mund të madhërohen, të rriten, edhe pse njeriu nuk i varen ato. O ju vëllezër, do njeri për nesh ndoshta bën mëkat si që përmendëm më përpara, mirë po ndjen keqardhje për mëkatin që ka bërë. Dhe i kthehet Allahu subhanahu wa taala dhe bën tëubë. Mirë po, ka për njerëzve të cilët i bëjnë mëkat Allahu xhelle ve ala, dhe nuk kanë turp e Allahu subhanahu wa taala. Mos pasja turp e Allahu xhelle xhelalu për mëkatet dhe gjunahet që njeriu i bën. Dhe përdime lekëve të cilët ja shkruajnë veprat, është vetë mëkat më i madh se sa vetë mëkati. Për këtë arsye tregon Allahu xhelle ve ala në hadith kutsi se ditën e gjykimit Allahu xhelle ve ala do t'i drejtohet me lekëve për mëkatarët, do të thudhuhum, merrni ata dhe hudhni në xhenem. Kjo është dënimi limen kalle haja u humini për një njëri i cilë nuk ishte tut për meje. Është mirë të pejambej sallallahu alaihi wasallam për shfaqjen e avretit, shfaqjen e avretit, kur njëri është në vetmi, pejambej sallallahu alaihi wasallam ka thënë jo. Ka thënë ja Rasulallah, njëri është në vetmi, Allahu e haku e të stahjami, Allahu është ma me hak që të kesh tut për ati. Ja Rasulallah alaihi wasallam. Sot njëzit, jo që e shfaqin avretin kër jenë vetë, a ju nuk diskutohet, për e shfaqin avretin në pranin e prindër dhe në udhë, bile dhe në pranin e gjithë njëzve dhe nuk kanë turë, pas për njëzve dhe për salat të zëqin. Wallahi, ju vëzmi, mos pasja turë, pre Allahu të bare kjo të alë, në momenti kër njëri ju i bërë mëkat ati, është mëkat, maj ma se sa vetë mëkati. Dahiku ke bidh dhembi a'va min e dhembi, qeshja yte me mëkati është më e madhe se vetë mëkati. Njeriu i bën mëkat Allahu xhelleu ala, jo që nuk ndjen keqardhje asesi, asnjë turprohet me Allahu, bile dhe buzëqeshje, bile dhe krenohet para njerëzve. Siç ka thënë hadith ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë kullu ummati muafa ila al-mujahirin, të gjithë umeti im do të jetë i falur tek Allahu xhelleu ala, por pos mujahirinve. Sahabët radhiyallahu anhum i thanë ja Rasulullah, umeni mujahirun, kush janë tanirës? Tha ata të cilët i bëjnë mëkat Allahu te bareke o teala në vetmi dhe zgjohen të nesëm dhe thonë filan, mbram bona filan mëkatin, e bona filan mëkatin, o qad bate jesruhu Allahu alej, o ho jekshifu sitra Allah. A i zgjohen në mëngjesi, Allahu gjellë u alej, ja kam bulu mëkatin, a i shfaqin mëkatin e ti dhe krenohet para njëzë. Pra u ju vëzni, të krenohesh në mëkatin, është më i madhë se sa vetë mëkatin. Thot, husnu ke ale kruati dhëmbi, a'dhamin e dhëmbi. Ndjenja e keqardhjes se të iku një mëkat është më i madh se sa vetë mëkati. Një njeri dëshiron të bën mëkat Allahu xhelle uala dhe niset për në vendin e mëkatit. Merr po i din një pengesë në rrugë dhe ndjen keqardhje, nuk arrin të provojnë. Thonë dietarët, kjo mbërziti që ndjen për mëkatin që nuk e ka bën është më i madh se sa vetë gjunahi. Edhe fundi, thotë Ibn Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, ndjenja e njeriu, dëgjoni këtë vëllazni, ndjenja e njeriu në një natë prej netëve kur i bën gjuna Allahu xhelle ve ala, friga e tij kur e shet dritare se si lëvizën nga një erë e cila frin, është më i madh se sa vetë mëkati që e bën njeriu. La ilaha illa Allah, frigohet kur luan dritarja nga era e madhe, e nuk frigohet për shikimin të Allahut azza wa jalla. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam haditha la taj'alu Allah la taj'al illa awwalu an-nadhirin ilayk, mos e bën Allahu shikuesi më të ulët në sinin tënd. Më thënë ne kemi bindje të gjithë se Allahu na shef. Si thot Ibn al-Jauzi, kush i bën mëkat Allahu me bindje se Allahu nuk e shef, ka po kufër. Dhe vetë ka thënë Rabbi rahimahullahu ta'ala, ja Rabbi, nuk të kom bën mëkat se unë mendoj që ti nuk më shoh, se kjo është kufër. E as nuk të kom bën mëkat se unë nuk e madhuroj shikimin tënd, mirë po nefsi, ja Rabbi, nefsi. Dhe ne të gjithë dimë, vëllazëri, se nefsi na shtin për të bërë mëkate. Për qëllimi i këtyre fjalëve është që të përkujtim veten edhe ju, sidomos në ditët që na presin, ditët e sfidave të verës ku shfaqet lakuricia, në një anë, në anën tjetër, sfida që e kemi ju vëllazëri me këto mjetet e informimit, ku vijnë dyshime të ndryshme nga të katër anët. Dje, një njeri ishte në safin e parë, e sot ka shkuar në safin e fundit, ndoshta. E tjetëri
Deri dje kishte mendime për Allahun Gjellewala të mira, së të mirët me filozofije, para Allah, ku ta dion, se bepe më dhe që shto Facebook e ku ta dion këta mjeti. Dhe më dhanë jemi para vetës ka që sprovave të dyshimeve që në vinë nga njërës të ndryshën, e sprovave dhe fitneve të epsheve. E lusim Allahun Subhanahu wa Taala që të nga përforcon.